fakt më avokat tani se s'duhet merren personalisht. Po 100% jam fakt të unë të flas si jurist, të flas si penalist. Po mirë më kujtë. Ti na flet flet teorikisht po politikisht. Kur të dali fakti, po fakti doli më 500 faqe, më i lexoj. Është fakti fabrikuar nga shish. Është fakti fabrikuar më cilë është personal. Me këto mendsi, sa janë këto mendsi, po lat në amër të zi. Po po me këto gjëra ju e lat vendin, e lat pa opozit, po juve e varrosë fare 7 fashë dhe. Ka 6 rrugë opozita, ku një deputet arestohet në kalzim të rem. E para, 1, të bëj një reagim ligjor. 2, të ndjek interpretimet ligjore, të kërkoj ndihmën e ndërkombëtarve, të kërkoj transparencë mbi faktet dhe mbi argumentet ligjor pse është dënuar ky deputet. Në momentin që opozita nuk i gjen këto, e vetmja rrugë, qeveria i lë revoltën. Tani u dogjën disa karrike atje. Unë nuk pajtohem me dhunën, se nuk jemi në 2024 për dhunën. Por i kanë lënë të njëjtin shteg, i kanë lënë të vetmin shteg, të vetmin rrugdalje që opozita të ketë një reagim dhe një qëndrim. A e është reagim që e bën fituesi si thotë Ergysi? Si e bën kë bën fituesi? Po është. Po kjo më shumë se 5% të votave u jep juve. Kjo jep maksimumin e votave në qoftë se ti jep. Po kanë gjem avokat. Ço e kanë di, e kanë ndisur. Një zgjedhje tin Shqipëri. Po ja, shikojmë neve, ne shikojmë protestat që bëni, sa vetë u vinë më. Me bandat. Shikojmë sa vetë u vinë atje tek ajo. Ne ndritarin e shtëpia. Po 50 vetë jeni. Shteti që ka kapur çdo gjë nuk të lejon të dalësh nga shtëpia. Shteti ka hetë njerëzit nga puna. Po lere lere këtë. Ky shtet ka braktisur fermerët. Ku dia thoni këto? Ku dia thoni? 4000 lekë kritje pensionistëve. E ditë apo ja ti po them. Po ku dia thoni? Fal, je pensionist. Po ku dia thoni? 4000 lekë kritje pensionistëve. Po i gropos fermerët atje në fshat, nuk po jep kokën me shtetin. Po kur isha Saliu mbrej 700 ata. Saliu ka ikë shtëpi ka marrë. Tani marrin 3000 të reja e zem. Një lloj është 4000 lekë shumë, dy briskje edhe një shkumbrë e shtëpisë të pensionistëve. Kjo jetojmë një realitet vështirë ku një qeveri nga kapu çdo gjë. Këto janë klasës me vetë vetën. Me vetë vetën është kjo kapu dje njërës në rrugë. Unë i bejtime opozitë. Flisi me popullin. Popullin do dalë rrugë zëtë popullin. Popullin voton me banda dhe cilit e ndjekin për ditë. I ke parë një qatë nga të rrugë. Po njërë nga të rronë 97. Sot mësot është realiteti. Nga të rronë në grusin e shteti. Nga të rronë një se një nari. Nga të rronë, ti nga të rronë tjera gjera të zi, ti e ke ngellur mbra pa shumë. Avokati ke ngellur mbra, po ti nga të rronë njëse gjash majin. Ti këto nga të rronë. Sot realiteti Shqipëri është i vështirë, sepse ke qeveriset, sepse qytetarët nuk janë të sigur për jetën e tyre. Pensionistët nuk kanë rrug dalje pas patën për shtetin e fmive. Këtë duhet flasim me sot realitetin. Që kjo qeveri, despotike, e cila kontrolon spakun. Po pëse s'ka jep Saliu, po i ban për vete gjitha. Ku ka Saliu? Dilem për Saliu. Miliardat e kompleksit partizani. Ku i ka? Shkoj me t'ja marrë po, një zinë Saliu t'ja gjenë. Po t'ja gjenë, për gjetën e ta, vetëm e kompleksit partizani sa i gjetën. Sa t'jera protesta, protesta ka një është e vonuar, protesta duhet t'jetë sa më parë të dalin të takoj njërzit dhe opozitës, të ballafaqohen me njërzit, tani në qofë se në fund fare, gjitha këto përpjekje, e qojnë opozitën pra në një disfat pas disfata dhe un pajtohem që do të thonë opozita duhet të kërkoj fajin te vetja. Por sot ne po flasim sot. Sot opozitës nuk i ka lënë shteg tjetër përveç revoltës, përveç rebelimit. Çfarë mund të ndodhi sipas te protestës? Tani protesta, si protesta ka një gjë. Unë e di që protestat e opozitës nuk janë kurrë të dhunshme. Kam qenë në ato protesta edhe si gazetar, edhe si qytetar dhe i kam parë. Maksimumi janë 4 molotov, 5 molotov, të cilat mund të hidhen flaka dan, kaq. Nuk do ketë, nuk protestat e opozitës janë për të sensibilizuar njerëzit dhe për të nxjerrë atyre frikën nga terrori i përditshëm. Pra terrori i përditshëm cili është? Të vjen ai patronazhisti ke dera, thotë shikoj se të pash kafe me këtë. Bëj kujdes këtu, mos dil atje. Po këto janë qesharakë. Po kjo është realiteti. Po s'ndihen fare, po fare. Si ndihen ti që jeton në Tiranë? Ti që jeton në Tiranë, ti jeton në Komunën e Parisit. Po lere po lere se i bje Shqipëris në Tiranë, në Astropoja, edhe deri në Konispo.